200 familje kanë përfituar vizita dhe ekzaminime mjekësore falas në qendrën komunitare multifunksionale për familjen në bashkinë Shkodrës. Një ekip mjekësh nga Korea Jugut gjatë gjithë ditës ka ofruar shërbim për të gjitha moshat. Gjithse janë 12 mjek, 2 farmacist dhe 18 persona ekip mbështetës, të cilët ofruan vizita dhe ekzaminime. Elektrokardiogram, urolog, ortoped, pediatër, dentist, mjek i përgjithshëm, laborant. Jai Jinking, misionari Fondacionit Pace e Gëzim, me aktivitet në rajonin e Shkodrës shprehet mjaft i kënaqur, jo vetëm për mundësinë e krijuar për qytetarët shkodranë, por edhe për mikpritjen dhe vlerësimin e gjetur për aktivitetin e tij. Shërbimi ofruar në qendrën komunitare multifunksionale për familjen vjen në kuadër të akt marrëveshjes së bashkëpunimit që Bashkia Shkodër ka me Shoqatën Shpresë për Botën, një partneritet i qëndrueshëm që thellohet nga viti në vit. Më sakt jam njoftuar nga punonjësit tanë që po bëhet një punë lavdërueshme, sidomos në ndihmë të familjeve, fëmijëve, grave dhe burrave në nevojë. Kështu, përmes një komunikimi që bëhet nga të gjithë punonjësit social nëpër njësitë administrative, në saj të ndihmës që Shpresë për Botën na jep, është organizuar pikërisht kjo vizitë këtu në këtë qendër, një punë e lavdërueshme që mjekët nga Korea e Jugut po bëjnë, edhe unë gjej rastin t'i falenderoj ata personalisht për punën që po bëjnë sot, por nga ana tjetër Shpresë për Botën, e cila vazhdon të na mbështesë ku ne kemi nevojë dhe ku sidomos familjet më vulnerabël kanë nevojë në Shkodër. Infrastruktura që ne vëmë në dispozicion të shërbimit publik, por në këtë rast edhe përmes bashkëpunimit me organizatat, na kanë ndihmuar dhe tregon për një qëndrueshmëri gjithnjë në rritje të shërbimit ton, sidomos për njerëzit. Ka një numër të konsiderueshëm të familjeve që do të shërbehet sot. Besoj do të jenë diku rreth 200 pacienta që do të përfitojnë prej shërbimeve sot. Në fakt ky është pothuajse viti i 6 edhe 7-8 rall që bëjmë këtë vizita me grupe të ndryshme mjekësh, jo vetëm në Shkodër, por edhe në zonat përrreth. Edhe dëshira jonë është që ky bashkëpunim me kanë edhe më i thellum edhe më i mëtejshëm. Edhe kjo është një vizita mjekësore falas me grupa Korea Jugut. Edhe kjo është një kanë shumë madhe për të bashkëpunuar në këtë vend, veçanë ku kush ka nevojë këtë shërbim. Edhe kjo është zemna e tiri që kanë aldur dhe shqipëri, sepse Korea Jugut ishte një vendi shumë vështirë pas lufta e mes Korea e Verut dhe Jugut. Ne kemi marrë shumë ndihmë nga Ameri ose disa kombet, edhe ne kujtojmë këtë dashuria nga jashtë. Pra këtë grupe mjekësh kanë ardhur me këtë zemër e dashurisë, si nëres. Pra edhe shqiptar janë shumë i sjellshme, edhe shumë mikpritjes, pra këtë grup edhe ne kemi shumë gëzim për të shërbim, edhe për të takuar.